E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, vetëm prej ti ndihmë dhe falë çdo herë kërkojmë, atë të cilin Allahu dhul gjelal e uzon në rrugë të drejtë, askush nuk mund të largojë nga ajo rrugë, dhe atë të cilin Allahu dhul gjelal e lën në humbje, askush nuk mund të uzojë pos uzimit e ti. Salavatet dhe selamet e Zotit dhe përshëndetjet tona qofshin për të dashurin e ti dhe të dashurin ton, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e ti të pastër, për shokët e ti të sinqert dhe për gjithë ummetin e ti deri në ditën e fundit. Vëllezër musliman, jemi në kohën, po thuaj se kemi hynë në sezonin e verës. Kohë e nxehtë, kohë e mirë, kohë e përshtatshme për gazmende, për dasma. Koha e dasmave vetë se ka fillu. Andaj, e kemi parasysh se kur flasmi për dasmat, krejt e dim se çfarë kemi qëllimin, se si duhet një musliman me menaxhue dasmën, se si duhet me e bo dasmën një musliman, dhe çka nuk lejohet ose ku janë kritikat e islamit ndaj dasmave të poplit ton. Tash me një rana diku i shkon menja dhe me thonë se a bre hoqë për na pithojnë, a din bolë për s'po të ngojnë, badi hava aki. Sa i përket kësa i thonje që krejtë thëjmë qështu se s'po në ngojnë, s'kem qka me bo, Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka mësuar neve dhe na ka thënë se kur e sheni të keqe, hiqe me dorë. Nëse mundesh me forcë, djali e sheh që nuk ta prish ty të ngon, urnoje me forcë, s'ka. Unë që shtham. Po kur e sheh që s'mundesh, të ka dalë durrsh djali e kresh ka iki ata, çka mund të më ndiku, nuk po mundesh më ndiku, atëherë thot Pejgamberi alayhi salatu wasalam me gojë. Të pak të ngojen, muë si hoqë, po dhe juve, nuk mundet më në ndalë kërkush. Njëherë për njëherë, se po më ki vjen dita që dhe gojen në nalën, zdihet. Njëherë për njëherë e kem gojen qelën, alhamdulillah, duhet me i kritiku. Të keqen duhet me folë. Mësë me u pajtu, në me thonë, vëlla, hajë, se s'po në ngojë, pelëm. Lëshojën e të bënë shka dojnë, jojo. Të pak të në mujna me folë, me i këshilu, me të mirë. Po vjen puna bën vaki, thot Pejgamberi alayhi salatu wasalam, që edhe me gojë smish me fol. Atëherë thot, të paktën me zemër më suknaç. Më suknaç me zemër. Më suknaç ti, se ndoshta ti i thuish, "Ma bre bir se nuk ka as mirë, po ka në zemra të livrit, do ti ke qef me bë dorsme në restorane me kthye me çysh e bojnë pra krejt." Nëse e ki që ton zemër u krypuna, badi hava çka folish ti? Duhet me pasë në zemër ti me urejt një herat punë, me di që kjo haram, masane, pin ujë që thëjmë poplë i jonë, që në peshë edhe fjala jote kure folë. A nëse ti e ke në zemër, jetë njësoj me ta, ba dhe hava që ka i thu. Qka është më rëndësi të dasma? Apo, qka përdu me thonë në për dasma tona? Fillimisht do të me ditë se dasma, ose fejesa e djalit tona, apo e qikës tona, s'duhet me harru që është një mirësi e Zotit, një dhunti e Allahut. Mirësi, kur Allahu a ka ma mirësi se ta ka fal e vladin, e ki rrit, i shnosh, elhamdulillah, edhe ti u bo për martes. Edhe ti t'ka nërë kushtet për me martu. Nuk ka gëzim matë madhë. Kjo mirësi e Zotit, që shkemi shumë mirësi tjera të Zotit të na. Andaj mirësit e Zotit, muslimanis duhet me i keq përdor. Kur ta jep dikush një sen të mirë, ti me se merë dhe me shu për toke, me gjujtë ato. Sa i mirë, a i po të bënë mirë. Mësja nënqmo mirësin e ti. Andaj Zotit ju ta ka dhonë e vladin, ti ka dhonë kushtet për me martu, për me u kënaq, e ti atë mirësit Zotit, ti me shumë për toke. Mirësin, s'duhet me keqë përdor. Po edhe fatkesin, që ta qënë Zotin a i fatkesin, a i keqë nuk banë me keqë përdor. Gjdo gjë me karar, me mas,
mirësia me falëndëru Zotin, po dhe fatkesia me bo sabër, me prit shpërblimin të Allahu për qatë sabër që pe banë. Qka është më rëndësitë e dasmat? Fillimisht në edhim që popullë jonë, bismillah, si ta fejon djalin që e bon për hajër dikush, si del pia sa i shpije ku ja ka bo për hajër tim në bank, me shku me hin kredit, për një zjafet vogël me hin 1.000 euro, 2.000 euro kredit. E henezma kur të bohë tani dasma me 5.000 e me 10.000 i kredit i mal tani. Se pa kredit nuk mu i del. E kanë kuptu popullë jonë, apo do shtalë se kanë kuptu, po bohën keshë qashtu pe kuptojnë, se zjafeti, pa i thirë ti 200 veta, pa i thirë 500 veta, apo që kallë me ka 1.000 veta, nuk po bëj ka kabul. Spo zinë ka jë zjafet, apo ajo dasëm. Se pa tjetër kinë zashtë. E ky kur për ngushton vetin, edhe ky shqiptari jonë, musliman, kur po jeton për të tjerët, jo për vetin, se ky po jeton për tjerët, peshe që kujshia ka bo në restoran, valla dhe unë të ashtë duhet. Jojo, ti jeto për gjepin ton, jeto për veti, këshyre gjepin ton, apo ta qeta, jo, mes jeto për kujshien, se kujshies në shazoti i ka dhanë pare, është milioner, ti sunë shtynhe këta shmeta, duhet me këshyre, me ka qik tonin me punu, që shtot populli. E kjo bismila shkone hinë në bank, hinë kredit. Qka o kredia, qka o kamata? Kamata është fajdja. Pse, zban mi thonë, në duhet me termë kamat. Edhe pësa në gjullet të rare, në fjallor, po në duhet me hekë. Se pja u përzin edhe pleshve, po në përzin di shka si ma e lehtë. Adin, jo fajde, po kamat. Kamata është fajde, kry e këput. Qysh kanë dhënë fajde për para, fajde gjitë, që kërkush popullë jo nuk i ka dashtë fajde gjitë, se asë një fajde gjitë në historinë e njërzimit, nuk ekziston e cili ka pas sukses, edhe u bo qirak. Gjdo fajdegjie i ka arë fundi i keqë. Qoftë me vrasje, qoftë me qka do koftë e keqë që ka pas ato në ka godit fajdegjien. Andaj kur e kemi parasysh në fajdegjin dhe me të këshijat e ti, që shgudzojna në me i hinë këti rëziku dhe me shku në bank dhe me marë fajde? Fajde po merë. Bankat janë fajdegjit, shoqë, jenë organizu grupë. Fajdegjia që ka qenë për para u konë një. Ta shti banka jenë bo shëqni grup edhe i ka punëtor të vetë. Do më thonë, fajdegji të organizum. Allahu dhul gjelal sa për me qartësu qëtë bazën, sepse shqiptarët e tonë po dojnë me martu djalin, po dojnë me formu familje, po dojnë me kryu shëqni në bazat prishta. Në bazat haramit. E nuk ka mundësin të ardhme në mas 30 vjetë e mas andej, me pas një shëshni të fort, një rini të fort, kur bazën e ka në kamat, në haram. Me se bën dasmen me kamat, se nesër, mas nesër, kimi a pa shërrin, as djali s'ka me të ngu, kimi e shku në shpijen e pleqve në gjinot, që janë të e marue. Nëse ti që atë djali martojsh me kamat, ka me ta pru zoti qashtu, që shja u ka pru aty në mperendim, që krejt jetën e kanë me kamata me harame, nuk i këqyrë kërkush si bënë për 5 pare pleshtë të tyne, ndoshta vdes aty në banes, 2 javë një muj nuk e merë vesh kërkush që ka dek. Dhe vjen puna ty dhe mu, nëse e formojmë bazën me haram. Bazën mëse formo me haram, se nëse ti shpin sa dush në riqët mirë, nëse temelat i bëjsh me loq, ajo ka mërdzuë. Temelat investo, në temela investo, nëse du shë shpia me të qëndru mirë edhe e fort. Andaj pra, me kamat, e di që shumë vetëve në prek, shumë vetëve në prek, kjo pun, po thash, në kem obligim me fol, me tregue, masa ne i kush e praktikon, sa e ngon të e ke ngon, ashtë ashtë e personale, neve nuk në intereson, neve në intereson që informatat e dinit islam, me i dërguë deri tek muslimant. Që kjo na intereson? Mas andej këto informata, ahin në vesh, ahin në zemër, aja është punë e Zotit. Andaj, muslimantë tanë, sefte, nisen edhe shkojnë edhe marrin kredi. Allahu thot për kredi, thot në Kur'an, ja e juhe lëdhine, amenut të kullahë, haqqa të kati,
Ja ejuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. O ju besimtar, hiqni, largoni prej kamatas nëse jeni besimtar. Nëse budush me thon besimtar, ruju. Nëse ti je e ki letër njoftimin e besimtarit, nëse ty njerëzit thënë musliman, Zoti vëllot ruju pe kamatës. Largoju prej asaj. Pse? Fe illen te faalu, tha Zoti, e nëse nuk hishni dorju, po vazhdoni me kamat, fe dhenu bi harbin min Allahi wa Rasuli. Pju jap izën, pju jap myjtë, tha Zoti, pju paralaj mraj, se kini hin luft me Zotin. I kini shpal luft Zotit. Luft i ka shpal Zotit. Gjallin për marton, Allahu ja ka dhanat mirësijat fadilet, më u kënaq, a i pishpal luft Zotit bashkë me evladin e vetë. U intuptum, thot Zotit, nëse ju pëndohni, hiqni dorë për prej kamatës, pëndohni, u intuptum felekum ruusu emualikum. Atëherë, Allahu ja falë edhe ju ja ashtë, vetëm që ajo pasuni, qka kini nisë me kamatë. Vetëm që e pasëni, që ka kini t'jujen e ju ajo e kamatës. Pejgamberi alayhi salatu wassalam për kamatën, se ja vlem për që ta mas shumë ti me fol, se nëse baza jon, fillimi jon, niset, starti, i keq, qka përna vynë mas ande i martesa jon. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, Allahu i ka malkue, malkimi Zotit, e para Zotit po thot, lufti kish pal Allahut, pejgamberi alayhi salatu wassalam po thot, Allahu e ka malkue ata që merë kamat, ata që jep kamat, dëshmitar që dëshmojnë atje mbang, dëshmitar me dëshmu për dikan, edhe nëse s'marrish. Po thot edhe ai që e shkruan, edhe ata punëtor që punojnë aty mbang, krejt janë haram. Edhe pastrus me punu pastrus aty, te banka është haram, krejt janë haram. Pse? Penimoj shtkeqen. Pejgamberi sonë tha po thot, që Allah i ka malku këta persona që lidhen me kamat. Nejse, e kuptum, se ka dhe hadithë dhe ajete shumë që flasim për kamat, ku thot pejgamberi a.s. kamata i ka 99 dyrë, 99 këqia, ma e vogla a keqe që ashtë e kamatës, si kurse një njeri me bo mardhanje me nonën e vetë. Runa zot, pra kjo ashtë e keqe. Për neve ashtë ma e keqja. Po thot pejgamberi a.s. kjo është ma e vogla e keqe të kamatxhia, qaj kamatxhia që merë kamat, ose që jebë kamat. Pra ka lafe mua bejte shumë për kamatën. Masandej, kur e bun ky shqiptari musliman i joni, kamatën e merë për dasëm, edhe bismila prej haramit, e dyfishon haramin, shkon edhe e godit hotelin. Me godit hotelin nuk ka haram. Në hotel me bodasëm nuk ka haram. Ski vend të shpijo, në regull, e bëjsh në hotel. Ama nëse ti je pare goditesh atë përcionin që e ki dhe tera, apo një shujtje dhe me thanë, aty shkon hin me ven, me alkohol, me bira, me krej, që ka i ka në ato emnat e tyne, që asë i dias, si kum kërku, alhamdulillah kur, krejt ato, pra e dyfishojnë atë haramin tonë. Haram përmi haram. Njëherë kamata, masanej rakia. Haram përmi haram, i treti haram, aty bohën bashkë, që krejto muhabete i dini, po veç për përseritëm, që mëna fresku dhe me i fresku, pra me i përserit në vetë vetën tonë, që mja u tregu diku i tjetër. I treti haram, pra pima të ranës njërë, kamata, alkoholi. I treti, bashkohen aty burra e gra. Edhe qëfar bashkimi, adalet bashkimi. Grat, pëthuaj se lakuric, se ti ishin bile me havale krejt mlume, thot njeri, apet dishka. Krejt të zhveshura, do thot 80% e femnës ashtë të zhveshën. Bashk, i treti haram. I katri haram, aty edhe muzikat. Unë pëshohi një emision, pëshohi prom, hiq ma larë, një dasëm, ishte emision e dhe tregojke për një dasëm. Po unë shka vrejtë ataj e dasëm, në dasëm
ishte një muzikë e lehtë. Muzikë e lehtë. Në vendet huja, i bëjnë dasmat, ata janë pa besimtar, qafira janë, i bëjnë dasmat, me alkole, me krejt, po, peshojnë një muzikë e lehtë, shumë e lehtë e vogël. Dhe ajo zbanë. Po të paktën, mësë jashit brevesh dasmove, i thirin muzikët dhe gumë, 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 as din, do të me bërtite. Dhe të santine ka nga të shokin e vetë, do të me bërtit. Snihen, prej muzikës qashtë modhe, tja i këthirë dasmurët, më u kënoqë, a mja u qitë veshtë. Po shejtoni qatë shumë mja vëheshon, sa që veshtë në tokë dojnë mira, edhe kur ta thirët nesi që tërkun, thotë po përbushkoj se i ka me ta me lapet. Pse shejtoni ja heshon, ani pse jem shardhu, ani pse mi ka shpu veshtë, a petë do me shkuhe. Pse njeri ju, kure hup u dhe në borë që thotë populli jonë, e mire i doket e keqe, e keqe i doket e mire. I ndryshon kret, centrala këtu i talavitet, kret i ndryshon nacionet. Mirja, e mire i doket e keqe i doket e mire. Andaj, Allahu Dhul Gjelal në ka dhonë këtë logik, që të mirës mi thonë të mirë, e të bardhës mi thonë e bardhë, dhe të zezës mi thonë e zezë. E jo të valla, hajtë se krej shëshnija qështu, edhe unë mi thonë të bardhës zezë. Ja, ja, kjo e bardha. Mësë u bëmë budalë si tjertë, mi thonë të bardhës zezë. Qka në e keqe, e keqe. E këto harame bohen dasma, pra krejt, 4 që i përmena. Tani prej haramëv kalojna, në bidata, apo në tradita që janë dëmshme, që e cënojnë fejen. Se ka tradita të mira, po nuk e cënojnë fejen, po ka tradita që e cënojnë fejen. Vinë krushit, kur të vinë krushit, den njëni për para aty dhe nga shkep grun. E këni pa ju kretë, tradita në shqiptare, shkep grun. Shka po shkep grun? A mëse po në mëna bafë që mëna qitë me binja, e shkepin grunin, edhe e shkelim në grunin, do mënë pe gjunë bereqetin e Zotit. Hishë mësë me në, shka po të thamë une, që mënë pi fjesë ndalume, vesh në lu ti logiko me logiken, ka dalë, më shkem të po? Si me kapë copat bukës, edhe me gjujtë bukën. Me gjujtë i kush bukë, edhe të ma, ti qarronë Zotit sytë, që shtu e tim popullë jonë. E pëse një grunin pe gjujsh, pi grunin të apo bëhet buka, ti e gjujsh grunin. Si buk me gjujt. Kinse për bereqet. E që kjo kinse për bereqet, që kjo hinë gjunat madhë, hinë shirkë. Se ti bereqetin, s'po dush me prit prej Zotit, po pi grunit që peshkepish aty. Pra nuk banë, me shkep grun. Po hosh gjëthje në konë qështu. Anim për gjëthje në konë qështu, gjëthje në livru dhe me kije, po sot livruat me traktor. Zban shka kanë bo gjëth, kuro një sen i keq, i keq, lërgoje. Një sen shka është i mirë, i mirë. Pse nuk i bojmë në dasmat, që në thirmin tradita e në dete, ta mbrojmë fejnë tradicionale, besabes, shpesherë kjo po përdoret. Tradicionale, a dini që shemenojnë të intelektual të tonë fejnë tradicionale? Fejnë tradicionale të më thamë, thot do të më kanë i rumë, i krumë, i nreqen, hoxha, po po, hoxha, sa ta që të i vranë, mjekra i vranë, e para, tjetra, mësë mi folë ti për namaz kërkujna, zbanë ti mi folë, mësë i musë njerëzit, leje, mësë i folë ti për darsma, për harame, për kredija, për kamata, që shtu e konsiderojnë intelektual të tonë, pra fejnë tradicionale, fejnë mësë i musë ti kërkanë. Ku është vjenë gjami, merë ti mësë ta gjamiës, jashtë gjamiës mësë i musë kërkanë hishë, neve mësë ta musë. Ai intelektuali, që pja mërë menje që është i shkullum, ai mendonë se si ai s'ka. Ai mendonë se gjamia për ta nuk ka. Gjamia për pëlesh, për ata që s'din kur gjanë, që janë pa shkollë, që shtu e mendojnë të tëndë, që nuk din kur gjanë heqë. Mendojnë që i kanë morë do diploma, e që din diçka, po në fakt nuk din kur gjanë heqë. Që shtu e perceptojnë fejen, kinëse feja është për një shtresë, më të përës zvynë kur gjanë ata njerëz, e që atjerë banti me shkun gjamia më falë. Jo, jo, islam tradicional dhe me thanë, që babalartë të tonë, hëgjalartë të tonë, jenë konkret me mjekra, pika parë, që zguzon kërkush mu ma kesh mjekrën teme, se nuk ka tema mjekrës, po hini kjo muhabet. Hëgjalartë i dini krejt, krejt jenë konë me mjekra. Atja unë gjehi, Hajizeka, një, Smajl Shemajli, dy, s'po përmeni hëgjalartë, Ymer Prizreni, tre, e plot të tjerë që jenë konë me mjekra, Abdul Frashri, krejt me mjekra.
Te në kona det, ku shu kam pa mjekër? E në vër hoxha, a u kam pa mjekër? Po. E në vër hoxha u kam. E shumë komunistat e tjeli në kam pa mjekra. Nuk dojmë me thonë që këta pa mjekra zvën kur gjo. Po ti s'ki drejt më nësullë mu muë. Pastaj, fej tradicionale ashe nana jo nuk kam me shami. Nuk u kam nana jo në e zhveshne. Apo më thush ti o kryetari komunës, apo më thush ti o ty e kryetari shtetit, që na dojna me ndjek fejnë tradicionale dhe dasma tradicionale, po, atëherë gruja jote dhe gruja jeme dhe qika jeme dhe qika jote, duhet më konë me mbules, se qështu u konë tradita e moshme. Nuk u konë tradita e moshme na me shku në për hotele, edhe mu qykavë me raki, edhe mu knash me muzika. Nuk u konë tradita jonja, që kjo bidat është, e kanë qitë trejete. Andaj, grunin me shkep nuk u ban. Pastaj, nusja vjen, unë si i vogël e majmen, se alhamdulillah tash nuk hinka grata nena, po si i vogël nusja kur të vjen, mi ngjy gishtat në shërbet, e me prek pragun e derës. Për shka thë, mi shku jeta amël si me shërbeta, Allah po di shka me nojnë ata. Pra këto sene, nuk lejohen, këtu janë bestyt një, besimet kota, besime që e në trashigu prej paganve, prej ilirve paganve. Kur kanë hi ilirët atëhera, ku shenë kona i popull, se jemi tashme historiant janë dyshim, a jenë të partë ton ilira po ku shenë, ju ka përzi kreqët ashti, ata të partë jenë konë pagan, kanë pas bestyt një që si, a i se ka besu zotin, ka menu që shërbeti ishkon jetë amël, ka menu që gruni ishkon me bereqet. Kur kanë hi ata të partë në krishterizëm, opse kanë hinë krishterizim e kanë bajt kryqin, po apetja kanë grahe shqiptarës këndë vetën. Apetja kanë grahe me qatë shërbete, me qatë grune, me krejtë. Kur kanë hinë islam, apetja kanë grahe qashtu, me shërbete, me grune. Andaj, shërbet, pastaj, e cekit i kushtu kapuqat i kanë qitë edhe i qesin. I qitë kapuqat e? Edhe kapuqat, une nuk e di për kapuqat që a qesin, për shka i qesin pika parë. Për shka i qesin. Nëse i qesin, tra djem. A bëshej që dhe kjo lidhët me bestytni. Se nëse a qeti edhe kapuqin e hoqës i tja qet, a i zdo me thonë që ka me bu djallin hoqë. Jo. A jo bohe qka e ka shkru zoti. Nda shiti shaminja, nda shiti kapuqa, Allah o thot kujna dojna ja pëm qika, kujna dojna ja pëm djem. Pra që dë gjanë lidhët me bestytni. Qka lidhët me bestytni, me besimet kota, këto janë haram, nuk banë. No, bindje të në të pasë veshtë Allahu. Sa aj na jep bereqet, aj na jep e vlad, aj na jep të mira, aj krejt na jep vetëm aj. As kush tjetër. Andaj, ka dhe shumë me folë, po mes me zgjatë ma shumë për dasmat, po këto pika si ma kryesore, që me urujt, mes me i bënd të tradita, mes me shkue hajt që shtu kanë bo krejt, po bojmë në, jo. Në talë logikoj, a janë të logikshme këto, apo nuk janë të logikshme? A janë të logikshme që une me marë 10.000 euro kredi, e pasaj 10 vjetë djali jem me kuriz, me i bajt ato, me pagu kamat, apo sa është të logikshme? Dasma, bune tradicionale, thiri 100 vetë, të shpia thiri, bune dasmen, ka 2 euro bëjnë 200 euro, ka një sahan 2 euro që po kushtonë. 200 euro, që edhe 300 shtoja, 500 euro, ma shumë nuk bohet. E 500 euro djali jot, edhe vlavi jem, apo une, me 2-3 roga i mlonë, që ato edhe kryhet dasma. Nuk kam pa tjetër me thirë 500 vet, apo 1000 vet, edhe me i qu pa tjetër në restoran, ka 15. E 20.000, 30.000, Allahu e boft hajer. Edhe masane, kur i thush shqiptarit tënë musliman që hajde peshtrojmë një rrugë, s'po thonë gjami, se me nërën thonë që hoqja vesh gjamija me, jo gjami, s'po bojmë, se bolë këna bani gjamija. Hajde peshtrojmë një rrugë, s'kam vëlla, kriz, ku e kene gjitë bashtash, që ishë mu mi kanë qitë 20 euro, ku ishë jesë e kanë qitë 10 euro. Për 10 euro bën fjallë shqiptari jonë, a nuk i logari që 500 euro ja jep, vetëm ma gjubë dhe apo, dhe shqiptarë ka që im qojtë të ponav, 500 euro ja jep. A kur dje puna për rrugë, 20 euro, shejtoni ja bon si 200.000 euro ato. Andaj, duhet me u këthjel pak dhe me punu me logik, e jo me punu me krye shqiptarit, se krye shqiptarit ka fsenet mira, po ka dhe ka i herë që shtënë shqipnit si ja fusin kot.
Andaj, duhet me pas shumë kujdes që me punu me kryet muslimanit. Allahu na bof nasib që kjo sezon e dasma me shkue ma pak me harame. Se e di që pa harame hiq ju, se plus shqiptarve se i kanë zonë restoranat, kanë 5 muj për para, me rakije me kret, po Allahu na ruf prej nej dënimit madh, Allah jo uzof këtë popull, e isha Allah largohen prej haramit. E kulu qauli hadha, wa staghfirullah li...